Mirëmbrëma, jemi në datën 22 gusht 2022, ora është 20 e darkës, po bëjmë të regjistrim video me studiosin për krimet e komunizmit, mikun tonë, Xhafer Sadiku. Tani, me Xhaferin u djuam sot, por e vonuam pak videon, për arsye se Kosova ka problemi që ndërpret dritat dy herë në ditë nga 2 orë, kjo pra është Kosova që ta dini, vend i kolonizuar, i nështruar prej NATO-s, ku me urdhën e NATO-s ka marrë direktivat qeveria e Albin Kurtit, që të marri pjesë në sankcionet kundrejt Rusis. Pra duke u bërë sankcione Rusis, vendin mbetet pa drita. Tani unë do filloj direkt Xhafer Mirëmbrëma. Përshëndetje, Vladimir Mirëmbrëma. Xhafer, si që anticipova në Facebook dhe si që folëm, unë dua që të diskutojmë pak për një temë që është shumë aktuale dhe na preokupon shumë, me thënë drejtën, përsa i përket spionëve aktual të demokracisë, të cilët mua më duken më të rrezikshëm se sa spionët në kohën e Enver Hoxhës. Pra kam vërë edhe këtu në Kosovë, kam shumë, si qofë Shqipëri, qofë Kosovë, kam shumë edhe këtu shumë sinjalizime, shumë njerës që kam takuar më thonë që të flasim për të temë, të diskutojmë, kërkojmë vendim, sepse përdoren mënyrat, përdoren spionët, një lojësi në kohën e Enver Hoxhës, përdoren për të arrestuar njerës, për t'i futur për burgje, pa prova, përdoren për të krijuar skena krimi artificiale, sepse nuk gjejmë prova. Edhe kjo është unë shoh shumë të rrezikshme. Do të thënë ne jemi dakord, jemi për të që policia të bëjë punën e saj, që krimi të dënohet, të zbatohet ligji, por jo të arrestohen njerëzit në këto mënyra. Që të arrestohen duke inskenuar vetë shteti, duke inskenuar krimet. E thënë me një, do të them një shembull, Xhafer, unë kam qenë qytet studenti, dhe më kujtohet mirë një ngjarje që bëri buj atë në qytet studenti, ka qenë vitet 85, 84-85, nuk e di kështë e dekore në Veloxha, apo jo? U hapën gjithë qytetet e studenti që u arrestuan 3-4 njerës që kërkonin t'i arrestonin pa tjetër, dhe ju i skenua natyre kë u hapë kjo ngjarje, dhe më thëmë bëri bujnë atëko, ju i skenua si ku ata vodhën guzhinën e qytetit studenti. Dikush prej spionëve, ata këshin arru thjesht që të flinin qytetit studenti. Dikush prej spionëve i qoj të guzhinë e qytetit studenti për të, dhe më thëmë, i skenuan këtë i nëziti ata, i shtyu për të realizuar këtë aktin e virjes guzhinës, dhe ju vun hekurat. Ata s'kishin ndërmend vërtet që të vidhin guzhinën, po u quan tek skena e krimit. U improvizua krimi. U improvizua vilje. Tani dgjo, në ratë par, Xhafer doja që të lexoje një deklarat të Partisë Demokratike të Shqipërisë, se çfarë bën Partia Socialiste këtë e dim. Por problemi është të partit tani, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, të cilat në paraqiten si opozita e kësaj gjendje të keqe që jetojmë, për të cilat unë absolutisht nuk besoj, dhe përdojnë këto partit, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Partia LSI-s, janë ato që në kanë zhytur në këtë gjendje të vështirë. Janë që të treja të që na kanë zhytur pra në këtë, më falë Xhafer se ra telefoni, për e fikë e u lazërit. Edhe njerëzit i lutohen, tani dhe thonë që po ja opozita, po të vi opozita, do ndryshojnë gjërat, do rrugullojnë gjërat e tjera tjera. Unë kam qenë ndër ata të cilët shpresova, me qenë se Sali Berisha u godit nga Amerika, dhe thash, me ato parimet e fizikës, veprim, kundër veprim, ky tani do kundër veproj në mënyrë naturale, kundër Amerikës, që Amerikat mos futi hundët në punët e Shqipërisë. Dhe thashë që këtë tani do krijoj, do të orientoj Partinë Demokratike, jo në atë anti-amerikanizmin. Nuk është problemi anti-amerikanizmit, po në një drejtim që të mbroj interesat, të mbroj interesat e Shqiptarëve. Kurse këtë vazhdo një bje këmbanës anti-ruse, më keqë se sa qeveria. I bje, në qofë se kujtojmë për kur ka qenë Covid-i,
Thoshte qeveria të marim masat i mbyllim njerëzit me një kyç, ky thot të vini dy kyça. Vini një mask, ky thoshte vini dy maska. Ky dhe i lirë meta, të dy bashkë. Bëni dy vaksina, jo bëni katër vaksina me detyrim. Do më thënë, qa opozit është kjo? Opozit që përforcon qeverin që të bëhet më agresive ndaj njerëzve. Muk shumë duke, do më thënë këta për të fituar pikë, qëfar bëjnë, shprej një dopjo agresiv për të ushtruar represionin dhe njerëzve, në këtë është rruga kjo që ata mendojnë që të vinë në qeveri pushtet. Tani, dëgjojmë, ta dëgjojmë deklaratën e partizëm në atike në lidhje me tre turistët e arrestuar në Gramsh dhe pasaj do të diskutojmë për spionët, do flasësh më shumë ti naturisht se ti e edhe në më shumë në gjendje si tu është nga që dhe studion ke, je merresh me studimin e krimit komunizmit. Deklarata e Partisë Demokratike të Shqipërisë thot kështu. Turist dhe event thonjza, zbulues rus sulmojnë si terrorist ushtarët në uzinën ushtarake të Gramshit. Është Partia Demokratike, ti, nuk është Edi Rama, është Sali Berisha. Të dashur miq, Ministria e Mbrojtjes njofton se një incident ka ndodhur mbrëmjen e sot me uzinën ushtarake në Gramsh. Tre shtetas me pasaporta ruse dhe ukrainase kanë tentuar të hyjnë në uzinë. Me njëherë kanë reaguar efektivët që ishin në ruajtje të uzinës, por gjatë përpjekjeve për të ndaluar tre shtetasit e huaj, janë lënduar dy ushtarakët tanë, të cilët janë nën kujdesin e mjekëve në spitalin e traumës në Tiranë, që si ishte e vërtetë se si ishin spitalin e traumës në vetë. Shtetasit e huaj janë ndaluar nga autoritetet, ndërsa vijojnë hetimet për të zbardhur rrethardhën e ngjarjes. Mediat njoftojnë se rusët në fakt agjent zbulues pasi kanë bërë dje gjatë ditës rikonjicion, janë futur sot pa vështirësi mjediset e uzinës ushtarake të Gramshit. Ushtarët rojet të uzinës kanë tentuar ndalimin e tyre, por rusët i kanë sulmuar me lëndë kimike djegëse të natyrës pa qartë dy ushtarët roje dhe kanë krijuar plagë djegje. Etjere, etjere, nuk pa i lezoj akoma, sepse më bëm për të vilë, ti, Gjafer, më bëm që të vilë, me thënë drejten, dhe më thënë më keqë se sa Edi Rama shuaj këta. Ndërkoj që, do të ajep direkt fjallën ty, po të bëjmë një, duha të bëjmë një përmbërje të vogën, është manipulim me i fjallë, këta thonë që rusët sulmuan, në vërtet janë dy ushtarët që sulmuan një rusë. Ata a i po bënte sa fotografi dhe u larguan nga frike e këtyre, sepse këta për e ndihnin, e ndoqen dhe donin ta masakronin, dhe a i pati sprajtin me vete, këto bomboletat sprajt që blihen regullisht në dyqane, janë të legalizuar, të cilat në rast e agresionin, rast vetë mbrojtë, dikush i përdorme, e se do mbrojt. Edhe, këta gjoja pastaj përfunduan në njërë spitalin e traumës, ishin rrezik për vdekje në këta dy trimat, ndërkohë që i pam pastaj asë një loj lëndimi në ftyrë, asë një shenja, asë një gjefarë se i nëzorën fotografit e tyre, dhe që bënin të regonin të krahat shenjat e flebit, e kësaj që vendosin gjoja serum, që vendosin spitale, po këto dhe sikur t'jesh i shndoshti, të mos kesh asë i gjefarë ata sa vete, të bëjnë këta anën dekorative, që të shofin njerëzit, e ke parasysh, se që qa për spitalet, të spitalet dhe këtyre di, se mua më kujtohet njëherë merdhi ambulansa në Itali, merdhi në shtëpi, po unë vuaja nga kolika renale dhe i thirra, por faktisht e kisha shumë të vështirë të rria tek Barella, se dija më shumë dhimbje, ndërsa nuk ndjeja dhimbje që të ecja në këmbë. Dhe ju thash atyre, thash, jo, thash, unë kam më mirë të ecin këmbë, thash, sepse ndjeja më pak dhimbje, ma së më vinin Barella. Jo, do të Barella, thash, është regulli, që të shofin njerëzit spektakolin, që po marrë një të smurë në gjendje të rëndë, po është po, në fundin e jetës. E kuptam? Bëjnë këto dhe kur vete, sa vete ati së pysin fare për të vënd direkt atë solucionin e flebit, nuk e di atë fleb në Shqip, a i qarë ka sheqer, glukoz, ka atë lëngun fiziologjik të organizmet, që ta vënd për të rrugullor parametrë, ti ketë rrugullor, së të bëjnë fare asë analiza, faktisht, po vetëm ta vënd atë me i tubë që të shofin ty aty, të më thënë, a thutit që apë bëhet aty, dhe më thënë, bëjnë të skenën, aty ju vun fasho këta i rrethuan, me fasho më kujtojnë ato kozmonautët mjek që erdhën në Itali, të që i mbulonin me këshu me mushamara, erdhën në Itali, që t'i vendosin para kamera, sa i kin kamerat, ata i hiqnin, se përkëto ma dëshmoj dhe një mjek prej tyre, një prej tyre 30 mjekve qeshtë dhe të vakshu bënin përpet. Edhe bënd të spektakoni, pas taj, jo se janë më rrezik për jetën, pas taj dolin nga spitali, ta ishin agresorët o
agresor, turistët ishin ata që psuan agresion, këta e rrugullon të punë. Mbarova, Xhafer. Do me thënë, qëfar mund në thuajsh me vjerë për të shapon ndodhë, më Xhafer, sepse të, do me thënë, jemi ne tani që nuk që s'po kuptojmë gjërat, apo është një realitet që po problemet e Shqipërisë, s'po dim si të dalim. Po problemet e Shqipërisë, Ladi, fillojnë që në 1924, 1924, fundi 1924, 1925. Nga 24, dhe në 28, ne ishim servilet më të neveritëshëm të Jugoslavisë. Jugoslavia, do nështë, shtetë Jugoslav kishte edhe Kroatët, kishte edhe Slovenët, kishte edhe Boshnjakët, Malazezët e tjere tjere, por Shqipëria ishte më servilja e Jugoslavisë, ajsa pasojat janë shumë të rënda dhe këtu nuk është kam bëtuar diçka për atë periud, por nuk kja vlenë për të thënë, sepse me dy fjale themi. Tani që anori? Më 28 u prishëm me partinë, anuan nga më i forti, sepse Josip Broz Tito u përplas me Stalinin për modelin e komunizmit. Titizmi ishte një socializëm, ndërsa stalinizmi ishte komunizmi ekstrem në lufta e klasave dhe diktature proletariate. Duke u përplasur të dy, shqiptarët, klasa politike e shqiptare asaj kohe, braktis, do në u prish me Jugoslavinë e Titos, me regjimin e Titos dhe u lidh me Bashkimin Sovjetik. Gjatë kohës që shlidhëm me Bashkimin Sovjetik deri në 60-të, kur prishim atëherë, 48, 49 deri në 60-të, ne kemi qenë ndërmë më shëbëtorët, më të neveritshëm të blokut komunist. Aqsa inspektorët e Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik dhe të qeverisë që punonin në Shqipëri, që ndihmonin qeverinë shqiptare, u bënin shpesh vrejtë këtyre. Mos bëni luftë në klasave në këtë formë, sepse ke bërë kolektivizimin, s'ke si bërë luftë klase. Ke bërë shtetëzimet, s'ke çfarë lufton më, sepse ti ja ke marrë, vetëm s'njëtë gjë tjetër, vetëm për t'i marrë lëkurën, sa i s'ka gjë tjetër për të marrë, çfarë do të marrësh? Etjer, u prishëm me Bashkimin Sovjetik në 1961, kur Bashkimi Sovjetik, Partia Komuniste e Bashkimit Sovjetik po zbuste, po hapi. Këta ishin kundra dhe u lidhën pastaj me një 3-4 vjetë dëtëm kështu si mirë, po themi, 61-64, pastaj u lidhën me Kinën dhe futën vijnë e masave dhe vim që ndodhi, u kryua njeri ju i ri, u kryua inteligenca e re, inteligenca e kryua në basi 66-ës, 67-ës, përbën boshtin e asaj që ndodhin e 90-ën, përbën klasën intelektuale të regjimit komunist. Është e gjitha me biografit mirë, përjashton me një ndonjë me biografit keqe nga familje, me biografit keqe, që ishte nga, me që jemi të bashkëpunëtorët, që po flasim tani, ishte nga më të ndyrët, bashkëpunëtorët të regjimit të sigurimit shtetit. Unë nuk po theme mëse, si shë problem remra, po ju i dini regjizorët. Regjizorët me biografit keqe që ishin kone verorës, e mbani mënd. Po, po. I mbani mënd që Sali Berisha i gradoj, ata i qoj ambasador në Penedim, dhe ati ishte bëjën me zedin e qënit dhe trahtuan atë dhejën, trahtuan Shqipërin në 97-ën dhe kërkuan status politik. Po. I mbani mënd. A i shikoni ata që vinë nga Perëndimi tani dhe bëjnë terror, janë bashkuar me komunistët, gjitha kanë qene biografit keqe ata, ki prasysh? Po, po. E kone komunizmit, kanë vatë në punat më të privilegjuarë, në shkot më të privilegjuarë në kone komunizmit. Dhe në 89-10, Ramizalia e hapin, kuptojtë fillu të azbuste, do bënë e kalimin, dhe fillu të azbuste dhe dërgojë në shkollë njerës nga familje të prekura, në regjimin komunist, të rehabilituara, gjusën të rehabilituara në Thojza, me rehabilitim ata që të gjojnë në disë që fa do të temë, dhe dërgojë në shkollë. Këta i kishte kontingentin për të kontroluar levizjen studentore. Nuk e ka kontroluar levizjen studentore në përmjet komunistëve. E ka kontroluar në përmjet bijive të persekutuarve, gjusën persekutuarve, që i dërgojë student. I kini sot në televizionë ata. Pa, pa. Emisionet më... Ata janë në drejtimin e medjas sot. A, bravo. Ata në drejtimin e medjas. Për fatë keqë, njerë ju vra nga ata në televizjen 2-vjetorit, kishte baba në burka, e imagino do të më mund, të kesh pasu baba në 10 vjeti, më baba në e ka pasu dhe unë në burë, por nuk mund të ndërroja, e duke janë shkotë nga. Kur the mund, the me mira, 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 si unë. Atere, në 90-të nuk bëja që ndryshimi,
ta bëjmë Shqipërinë si Evropën. Por klasa intelektuale që mori drejtimin e vendit, që e lëvizjes, ishte klasa që vinte nga komunizmi, nuk ishte elita lartë, por ishte shtresa e mesme, intelektuale. Madje aq deficient ishin ata, sa kur i thirrë Ramizalia në takimin me intelektualet, për ashtu sa liberisht e ndojnë tjetër atë kush ishte, të tjerë nuk dinin se ç'ishte pluralizmi politik, as ja kërkuan fare, po se dinin hiç. Po se shtireshin Ismaili, ai nuk e diu thosë se ç'ishte pluralizmi. Imagjino tani, shkrimtari më i madh i Shqipërisë nuk dinte se ç'ishte pluralizmi, çfarë kërkonte ai? Ramizalia kërkonte një firmë mbështetje që ta lëshonte pak lëvizje do në kuptimin e agitacion propagandës, të mos ndeshkoj agitacion propaganda. Pa. Dhe në 89, 88, 89, 90, mbas varjes në litar të Avzinerës, rapa, sigurimi shtetit, zbuti goditjet, edhe partia e punës zbuti goditjet, por shtoj rekrutimet, jo se donde, jo se kishte nevoj për informacion, por nuk e kishte nevoj për informacion, por kishte e bënde këtë me qëllim që me qenë që këta që i rekruton dhe që finumosin të mos flisnin. Mos flisnin, nuk të dosi, se ai thot të tërme dosi. Kjo pasur kemi 30 vjet në tani që ai tërme dosi. Dosi e sot, dosi e nesë, ka prit të nuk flasin do njerëzit. Se u ka marrë firmën, ai dhe këta kujtoj tani se më ka marrë firmën, kështë ishe që ka bërë mbas shpinë e mua i tani. Se që ka futur mbas shpinë. Dhe njerëzit ka frikë se nuk e di, nuk kanë njohuri. Janë të shantazhueshëm. A janë të, sepse i ka trembur ai nëpërmjet dosjeve. Nuk ka dosje, dosja është e parë. Dosja është e parë brenda, nuk ka fare. Nuk ka fare, s'ka dhënë fare. Nuk ka dhënë fare. Por ai trembur. Jo, ka idenë sikur ajo është. Ah, bravo. Ta krijojnë idenë këta tani sikur këtu është bënami. Por në kohën e terrorizmit që tani kemi te tema tek ajo që tek këto turistët. Tek klima e terrorit që është krijuar këto ditë. Në fakt ka më shumë se sa 3-4 ditë se ky rasti i këtyre rusëve, ka koç ka filluar nëpërmjet hapjes dosjeve. Kjo është terrori që po i bëjnë në hapjes këtyre, nëpërmjet kërkojnë hapjen e dosjeve, do akuzojnë një ligjmetër ose një tjetër se Berishën e tjerë tjerë. Po ata thonë hapu s'ka ligj lidhje fare me ata. Hiç, as Berishën s'ka përgjigje gjë, as ligjmetra s'ka përgjigje gjë. Do gjejnë ndonjë falsifikim që kanë bërë, do i fusin burg. Ta kanë çart, do i fusin burg. Ta kanë çart, ata që dëgjojnë, ta mbushin mirë mendjen. Për fatë të keqë, Vladimir, ajo që ka ndodhur të 30 vjetë në Shqipëri, ka ndodhur shplarja truve. Shumë herë më keqë se sa në kone e lërojës, në kone e komunizmit. Pse më keqë? Një studimi Bankës Botërore para një muaj, diçka e tillë, thotë që 65% e të rinjve shqiptarë do të jenë analfabet funksional. Kjo është një shifër që të tmerron, ta mendosh. Si mundet që 65% e rinjve shqiptarë të jenë analfabet funksional, Shqipëria nesme, si mund të jetojë me këtë shifër kaq të lartë? Atëre vim tek këto. U ka shpërtar trum dhe çdo gjë që thon këta, regjimi ose media, se mos media, këta e besojnë. Në kohën e Verozhë, sigurimi i shtetit këto bënte arrestime janë me qindra, nuk them me mijë, apo janë me qindra që janë ndërmarrë për spionazh lëvi. Për spionazh. Në favor të amerikanëve, në favor të rusëve, në favor të kujun etj. Tani, që të gjithë këta, asnjëri nuk ka qenë huaj. Që të gjithë këta ka qenë shqiptarë. Sepse shqiptarë din gjuhën. Shqiptarë njohën vendin. Shqiptarët kanë lidhje fisnore, lidhje miqësore që mund të marrin informacionin. Nga do ta dinin tre rusë, tre të huaj, ku diun çfarë janë ata, vinë në Shqipëri, ata nuk din gjuhën. Nuk din gjuhën. Ata janë të huaj, nuk njohin vendin. Duke qenë turisti dihet se përse ka qenë. Ka qef të filmojnë dhe të fotografojnë rënoja, grehina, kushtjela, kështjela, tunele, karakatina të rënda. Nuk ka nevoj turistit të vijë për të bdetë, se bdetë ka Italia aty sa duash. Plot bdetë, Greqia ka plot bdetë. Kemë vetëm ne. Fusha ka Greqia, ka Turqia, ka Rusia, ka Amerika, gjithë parështë. Grataqeta të mëdha ka Amerika, sa nuk... Tani këta, ata vinë, janë turistë dhe vinë për këtë punë. Dhe unë po t'i shohë, nuk të moshë. Ose vinë për gjëra të tjera, që ju dini shumë, turizmi kulturor, turizmi histori, turizmi, madje edhe turizëm për femra, për meshkë, për këta që bëjnë këto. Si që thonë, këta zdo të herëm ashtu. Por, kështë, ata për të punë vinë. Tani këta thonë, vinë për spionar. Tani do t'jetë njëri, do t'jetë gjusë makë në mëndja.
i marrë nga truta e kokës, nuk ketë mos ketë fare tronkok, që dhe besoj broshku dhe e këtyre. Në Shqipëri ka 30 vjet që sundojnë amerikanët në çdo metër katror të Shqipërisë. Në çdo segment të shtetit shqiptar. Në morën nga Ministria e Drejtësisë ku kemi punuar dhe ne që në vacit të Ministrisë e Drejtësisë kam qenë, kishim inspektor amerikan. Edhe ligjet, kur implementoheshin ligje, kur bëshin pasetit zbatojnë ligjet i ekzekutojnë ato në teren, ne bënim në seminare. Vinin avokate Luizianës, për shembull, okay? Na bënë ne, na quante, e dinde se ishim ne kalamajt të klasës 6, të klasës 5. Ne ishim jurist, më të zotë se ata. Edhe desha tosha që nuk beson një njeri me mëndje në kokë, nuk mund të besohet. Kur? Unë përvetime si jurist dhe si studiu, si historist, i krimet komunizmi, si që prezentuat dhe vetë, unë nuk i besoj kur, pse? Se në asnjë dosje të sigurimit shtetit, unë nuk kam parë një skenar të tillë. Unë nuk kam parë një banalitet të tillë. Sigurimi i shtetit ata nuk ishin me shkollë të mirë kurin çfarë, paktën para viteve 70, por në këto banalitete nuk binin. Nuk binin fare, po them kështu do thotë njëri, po kjo çka që mbron. Nuk e mbron sigurimin, por në këto banalitete nuk binin ka zotrin. Se ofer fal një sekond, sepse në lajmet që dhan këta, ne që të bëjmë një lidhje. Policia thoshte që këta ishin të monitoruar këto tre turistët, domethënë ishin të kontrolluar. Atëherë në çfarë mënyrë ishin të monitoruar, me sa kuptova unë. Këta ishin tip bloggerësh, kishin faqe, po themi në Facebook, po sa për ta thënë, do të thënë faqe të tjera, Twitter, ku diun, në Instagram, këto gjëra të tilla, të cilat policia i kontrollon këto faqe. Sepse këto sinjalizime mi kanë dhënë edhe këtu në Kosovë. Dhe më thënë, çfarë bëjnë tani? Është bërë interneti, është bërë si pikë nisje për spion, për të ndërtuar rrjetin e spionëve. Dhe më thënë, ti shkruan në internet, shkruan në internet Facebook, po themi, shkruan një në formë dofta dhe shakaje, thua që sot, shtë, unë jam pa bukë, duhet të vjedhë supermerkat, sepse nuk kam bukë dhe atëherë duhet të vjedhë. Po themi gjithë tila, atë e qa bëjnë? E marrin këto spionët, nëse kam kuptuar unë, këto shpreje, këto gjera që ti bëdhe, përfitojnë në mënyra se ti kesh, se si ti kesh shkruar, që ajo s'koincidon me realitetin, e kupton? Sa gjera shkruajmë neve, mesaje, dhe këta ndërhyjnë pasaj privatisht spionët, ndërhyjnë privatisht në përmjet mesajeve, po ajo që ke thënë ti, të mora një shembull, sikur do vjedhësh një supermerkat, është ide e mirë, duhet vjedhim sepse këta po ashtu, a shkojmë vjedhim bashkë etj etj, të shkojnë te vendi, që ti të futesh të vjedhësh dhe ti aty, dhe aty të vinë të vënë hekurat, aty e hajduti. Ta mora një shembull tillë. Po kjo për të gjithë shkeljet, për të gjithë veprat e ndryshme penale, domethënë bëjnë sikur bëjnë hetime, nuk bëjnë hetime fare, por përdorin spionët për me fut njerëzit për burgje. Rasti i këtyre tre turistëve, këto e thanë ishin të monitoruar, atë në çfarë mënyrë ishin të monitoruar këta, mendoj unë tani. Atëherë një person spion i policisë, spion, që s'është njëri ndershëm, u s'po them që policia mos bëj punën. No. Punën do ta bëj për zbatuar ligjin e tjerë tjerë, por domethënë kur ti bën spionin, që Xhafer Sadiku ku nuk e ka ndërmend që të vej të vjedhi, po themi, dhe ti duke bërë spionin, i thua Xhaferit, a shkojmë vjedhim te kjo? Të këj vend, Xhaferi thotë jo, mund i thotë 10 herë, jo, pas e herë në fundë, hajtë se po të shoqëroj, se po e qonë spioni atje. Tani këta, kanë hyrë sigurisht në lidhe dhe me tre turistët, të themi në rastin e zakonshëm, për t'i quar atje, ushtarët janë tregur si bisha kundër tyre, për të krijuar këtë gjullurdinë e madhe, to si vepër, po këta nuk e krijojnë vetëm këtu, po, jo vetëm Shqipëri, jo, Xhafer, dhe në Kosovë është e njëjta gjë. Se unë jam Prishtinë këtu dhe më kanë folur shumë njerëz këtu, që i arrestojnë njerëzin përmjet internetit. Para dy ditësh Vladimir, i arrestojnë me spionllëk, me fjalë, nuk i arrestojnë ti, okay, ti bën po. Se duhet të shohim Xhafer. Nëse do masim periudhën e Enverozës dhe periudhën aktuale, unë dy indekset që mund marr kryesoret janë numri njerëzve në përbugje, që nuk diskutohet që e krahason, s'ka të krahasuar me kohën e verit. Po. Nuk ka të krahasuar. Ta bëjnë vetëm burgje të reja. Më çfarë po bëjnë këta? Do me i fut njerëzin për burgje të gjithë?
dhe mënyra se i futin e nxirrin e tjerë tjerë, një, dhe e dyta, numri i krimeve, natyrisht, i vrasjeve, më falni, se sa njerëz vriten që humbin jetën sot. Dhe humbjet e jetëve, për mendimin tim, Xhafer, janë pasoj e këtij spiullakut. Do me thënë, mendoj, që kur vriten këta që ndodhin vrasjet çdo ditë, 4 vrasje, 24 ore, kujtë që vriten, kam përshtypjen që vriten për një lloj, akuzojnë njëri tjetrin për një lloj mos besnikërie. Do me thënë, janë spionët që i çojnë drejt vrasjes. Nuk është ajo ndarje e sapeve që na thonë këta se s'kanë dakord me pazaret e kujtë e tjera. Këtë e thonë këta për propagandë. Por në të vërtet është pikrisht ky lloj mekanizmi i të spionuarit që ta bëjmë drejtësinë, ta bëjmë përmjet spionëve dhe jo drejtësi të rregullt siç duhet ta bëjë shteti për sigurinë e tij, për të siguruar njerëzit e tjerë tjerë. Po këta se ku duhet po ta përqendrojmë bisedën. Atëherë para funksionojnë sot spionët me apo shkuat spionët sot. Se kam përshtypjen. Atëherë çdo njeri sot ka një spion nga mbrapa dhe i bëjnë dosje. Dhe e dënojnë kur të duan, e masakrojnë si të duan, i marrin pronët, i marrin gjithë shka. Atëherë, Vladimir, në Shqipëri, jo në Shqipëri, po para 2 ditësh, ose para 2-3 ditësh, një nga mendjet analistët e mëdhej Amerikan, Bugajski, thoshte, paka shumë, jo në thoshte, nuk po fusë në, se mbajmë të saktësisht, po thoshte paka shumë që Shqipëria, do në Shqiptarë, do t'jenë në pararoj të luftës kundër Rusëve. Bugajski. Kjo në vetë vete, kjo të tmerron të amendosh. Një analist i madh Amerikan i akuzua si anëtar i komiteti 300. Fton shqiptarët, ose detyron shqiptarët, ose u zonë, po themi më mirë shqiptarët, që tjene në barën e luftës kundër Rusëve në Balkan. Shtu e thoshte. Kjo është, Vladimir, si shqiptarë, tani po e them, si shqiptarë, panosë që banojnë në Shqipëri, dhe kam dërmën, dhe kam vendosur të vdesë në Shqipëri, kjo është kriminale, po ta mendosh, sepse a i zotëria kërkon të bëj Shqipërinë, në Shqipërinë e vogël, shqiptarët, ne kemi ngelur këtu as 2-3 milion, ta kthejnë një Ukrainë të Balkanit. Shqiptarët ai do t'i kthejnë një Ukrainë të Balkanit. Dhe tërë propaganda amerikane është në këtë funksion. Unë edhe me keqardhë, unë kam qenë vetë, dhe baba im është kalbur burgjeve, sepse ka dashur Amerikën, Po, tani jemi vendosur në pozicione kundër të... Edhe unë po, unë kam studiuar për... Edhe kam shkruar tu, në një gjë, edhe do shkruaj, se kam në dorë për të shkruar. Po, në vitet 80, ne Amerikën e shihim si inspiracion të lirisë, e kuptoj? Ishte frymëzimi i lirisë për ne. Po, bravo, tani po shohim që është eksaktësisht e kundër të. Tani të arriti puna deri aty, sa një kom të vogël që pretendon se e ke mik, se do, se e mbron, ti, ta detyrosh tani, ta në futësh në luftë me Rusin, çfarë na ka bërë Rusia, po te unë letë, jemi shqiptari 2 dhe 3, se jemi ju që kini thënë, po thënë unë tani. Nga revolucioni të torë 1917, pa. E mbrapa, çfarë na ka bërë Rusia, çfarë ka bërë Shqipërisë, asë një gjithë vogël. Kina çfarë na ka bërë, asë një gjithë vogël. Pse duhet jemi ne? Pse duhet jemi përveç të mirave? Përse duhet jemi unë antikinez? Përse do t'jemi unë antiturk? Se duan këta. A ke pas zotëri ndërruar që ndodhi para 2-3 ditësh? Qëfar donin ato këto vajzat që vën shami? Pa. Qëfar duan këto? Do këta duan, këta kanë zhenjë uzim, ti që vën shami, thëmë, ti do t'jesh në shkollë. Pa. Zotëri ndërruar, ti me taksën asaj vajzës atje. Në qovë se ti, si shtetë, nuk e dhe të vazhdojnë shkollë, ti nuk e shtetë im. Si e shtetim dhe unë do të luftoj të rëzoj, të shkatëroj si shtetë ty. Se shtetë ishte në funksion të lirisë i qytetarit dhe nuk është e kundër ta që qytetarit tjetë në funksion të shtetit, se shtetit të shtyp. Tani, zotrini Bugajski, veç atë tjerë pëndim, aji terroristi i luftës midis qytetrimeve. Edhe Francis Fukuyama, e ca tjerë nga ta, janë ata për shkatërojnë botën, po dhe më djenë kejsh tani të klasa politike shqiptare që të futëm të dhe Berishën dhe që më pjotë pak më parë për Berishën për metën. Klasa politike shqiptare të ushtë tragedia opozitës. Se këta po hiqen më servilë se pushtetin. Këta hiqen më, këta nuk e njojnë, po të garantoj, Vladimir, se këta nuk e njojnë Shqipërinë reale.
Këta nuk e njohin Partinë Demokratike, nuk e njohin antarësinë e Partisë Demokratike. Antarësia e Partisë Demokratike nuk ka mbështetur Sali Berishën. Nuk ka vatu se do të ndroj Sali Berishën, non grata, pan grata, stër grata, etj. Etj. Jo, zotri, antarësia e Partisë Demokratike, që unë e njoh mirë, pa dhe nga studime dhe nga familje dhe gjitha që, nga begurandi që kanë ta, kanë vajtur, sepse duan Shqipërinë të pavarur dhe sovrane, për të cilin ka luftuar babava gjyshi tanë. Nuk ka luftuar të parë tanë, të më digjit më 2-3 shpia në ato kore, për të vërë në qafat e kularin e ambasadores Jurikim. Të gjitha loj që bënë këtu, tani ti the për ato, po, është e një da skenë si thash për dosje formulare 2A. Gjende një atje, më ka thënë Ladi Kshukshu, i thoshte një raporton dhe Vladin, të fuste një, më fuste Gjaferin aty, edhe të përpunon të aji, hajde shkojmë këte, hajde shkomende, hajde vem këtu, hajde vem këtu, dhe derisa të bënde, derisa të arrestojse. A shi loj si skenari që bënë këtu këta, shish i sotë, më është sigurim i shtetit i djeshë, më në ka thënë disa herë, është një organizat kriminale, me të gjithë antarët e saj, sepse këte na i kanë dhënë patronazhistët, mund të shikoni në listën e patronazhistëve, që të gjithë antarët e saj, që nga shefi Shishi, dhe gjithë shefi Spaku, dhe gjithë ta gjithë, janë antarët të Partisë Socialiste, pjesa më kriminale për Partisë Punës Shqipërisë, pjesa me zezë e sigurimi shtetit, janë këta. Dhe këta e kanë thënë publikisht, këta punojnë për aratin ton strategjik, kundër Shqipërisë dhe Shqiptarëve. Pse nuk gjejnë këta të Shishit, se kush i ka vjedhur 2 miliard dolar të banorëve të Tiranës, që kanë blerë truallin e tokë, ku kanë bështrit? Kanë blerë truallin, kanë blerë truallin, i kanë paguar lekët, kanë paguar lekët, dhe nuk ja ka registruar kadastra, mafia kadastrës. Publikisht ja kam thënë dhe unë, midis të tjerëve. Pse nuk bëjnë arrestime ata në kadastrë? Është një organizat kriminale e mafjes, në mafia kadastrës, mafia kadastrës, bashkia e Tiranës, dhe firmat e ndërtimit. Është mafia që ka mbërtyrë Tiranën. Përse nuk din ata se kush i bën këto në kadastër, po ata din se sa rusa sovjetik që a qënë edhe rusë, se sa kalamaj nga Rusia vin këtu. Se sa 23-24 vjeçarë që vin këtu, do në këta nga pas kanë qënë spionë rusë këta në 23 vjeqë. Ta. Po këta nuk e din këto. Këta nuk e din se kush i bën kontrabandë doganë. Ta nuk e din, kushe për trafikun e drogës në Shqipëri. Sa familje që të janë burgosur, po, po e them dhe unë, me trishtim të madhë, burgjet janë më shuplot. Gjafet, që me ndonë ti për njëzit që janë për burgje, për shemull, sa, do më thënë, si e verëson raportin e të fajshme me të pafajshme që janë për burgje? Po, është... Njëzit janë pafajshme dhe që vuaj në për burgje? Është më shumë se gjysma. Sepse këshu konfirmojnë njerëzit që dalin nga burgjet, fjallet para që thonë që ati shumica janë pafajshëm. Si ka përsi që njerëzit nuk e din këtë të vërtet që këto dënimet bëhen përdojnë njerëzit e pafajshëm në përmjet këtyre instrumentet e të spionve. Sa po e thamë, Mëgjadi, sa po e thamë atë... Sepse opinioni nuk është ishë një qartë për këtë... Po 65%... Nuk e percepton do. Për 65% të minjone e njëri të gullon në burgë është gjithmonë pa tjetër që është i fajshëm e merë, sepse ndërtojt me njerë propaganda e medjeve. është ndërtuar propaganda, po këta nuk mendojnë njëzit, duhet mendojnë këti gjë. Apo bërë reformë në drejtësi, po bërë reformë në drejtësi. Apo i heqë këta gjyqtarë, sa gjyqtarë ke heqë e prokuror, i ke larguar, atërë si ka mundësi që këj gjyqtarë dhe këj prokuror është i korruptuar, nësa vendimi i tyre është i drejtë. Po ku ka logikë kjo? Në që se unë jam në kërë? Dhe këtu në Kosovë i arrestojnë njëzë dhe thonë arrestojnë për dyshim. Që shkjo arrestim për dyshim me fjallë? Këta se në Veroqa nuk i bëndë? Po si bëndë e pa, se në Veroqa, sepse unë thashke, sigurimi shteti... Dhe më thonë, këta tani të arrestojnë, ti nuk kanë asi prova, asi gjë fare, s'ke asi gjë, por me qënë se unë dyshoj për ty dhe të vaj hekurat. Po a i po thonë? Për në hekurat improvizoj unë vetë një skenë shkelje penale, si polici dhe thëmë po, ti bënë të gjara. Po kështu i fut gjithë njëzit në burgë. Po ja pra ku përfundoj Shqipëria me Kosovë. Po shumë dhe drejtësia, që ti fusit gjithë njëzit në burgë dhe ti mari pronat dhe ti mari gjithë shkallet. Po shumë të ke drejtësi, Ladi, nuk mund të ke drejtësi, nuk mund të ke drejtësi në një shtetë që nuk është i pavarur, është koloni.
Si u tha kur bëri votimet, kur fitoi mirë, që fitoi shumë, fitoi me të drejtë, fitoi etj se djalëri etj etj. Po shikoj se pse fitoi, po kur vjen puna tani pse s'mendoj gjë, sepse ai nuk e njihte realitetin kur ishte në opozitë. Po. Ai nuk e dinte që Kosova nuk është e pavarur. Kosova është një koloni e mirë, deri në mirë. Të vjen keq për ata intelektualët, ato pak intelektualë sa ka Kosova. Të vjen keq për ata, sepse janë zënë ata keq, siç jemi zënë keq ne këtu në Tiranë, që nuk flasim dot, të vërtetën. Dhe ai nuk e thot, ai s'ia thot, ka thënë Kosova, shqiptarët Kosovës, o shqiptar, mi dashur. Nuk më lënë të bëj. Po se nuk të lënë. Se, do të thashe exageruar, Gjafer, po unë preferoj më mirë një Kosovë të pushtuar prej sërbëve me një shtetë që vendosë rregulla të drejtës, të jetë një shtetë i të drejtës, me gjithë diskriminimin që mund të ketë, është i pushtim, kujtë në quesit, po të pak në është një shtetë i të drejtës, se sa gjoje një shtetë kolonizuar prej Amerikanëve, që është i ndërtuar mbi të padrejtën, mbi padrejtësin, është më dhe një proces njerëzit më një selektive, si të dojë. Është edhe mafias Ladi. Shikojeni me vëmendje, shikojeni një dukuri me vëmendje që gjithë dinë Kosovë dhe në Shqipëri kudo çdo njeri di. Sa janë vrarë mbas vitit 99, mbas i u larguan serbët, janë vrarë mbi 150, sa kam mund të jenë vrarë më shumë, por pak ne i kam numëruar unë. Do të jap për njerëz që kanë qenë me tendenca paqësorë, janë eliminuar. Po, këta. Kush ka dashur që zgjidhen gjatë me paqe? Jo, interesante ashtu tjetër Ladi. Interesante është tjetra. Interesante atë dhe desha tosha tjetër. Nuk është zbuluar asnjë autor. Atëre, kur janë i vrasje masive, vrasje kaj shumë vrasje, dhe nuk zbulohet asnjë autor, përfundimi është i qartë. Ato kanë vrarë ka dorë shëdhime sekrete. Pa tjetër. Se kur shëdhime sekrete nuk ka nevojë të ashtu kuptohet fare qartë. Le të jemi te 98-a, kush i vrau Tropojën, kush i vrau 10 vetë, kush e bëri Florën në 97-ën, Mariz Arino, ambasadori amerikan e Mariz Arino, nuk e bërë shqiptarë. Tuajt, nuk diskutohet. To agjentura tuajt. Agjentura tuajt dhe ka ndërtuar rrjetin e spionëve në Shqipëri. Nuk e dia kam a ka rënë ndonjëherë si bisedë ashtu. Në 97-ën Romano Prodi erdhi në Vlorë, erdhi në Shqipëri. U kujtohet. Morën me Zanë Çaushin dhe shkojnë Gjirokastër. Po të kthehemi mbrapa në histori, Ladi. 1117, 3 qeshon 1117, në Gjirokastër, Giacinto Ferrero, general italian, kryekomandant i ushtrisë italiane, ka shpallur pavarësinë në Shqipëri. Jo se nuk ishte shpallur pavarësia në 2000, por çfarë bëri? Rrëzoi traktatin e fshetë të Londrës, që ishte bërë në 15-ën. 2 vjetë më mbrapa e rrëzoi, e bërë në mënyrë simbolike, dhe Romano Prodi vajti atje dhe në mënyrë simbolike, nuk e tha shumë. Por, për të bërë vajti. Tani, të gjitha këto ne i harrojmë, Ladi, se kemi kujtesën të shkurtër, dhe informacionin dhe formimin nuk e kemi të plotë. Kjo është tragedi e shqiptare. Dhe, për fatë keqë, po të këthejmë prapa të qilash pak në bradat, për Saliberishën dhe për Ilimetën për këta do t'i thresin mëndjes, t'i vën pishtin kokës. Me servilizëm të ndyrë ndaj perëndimit nuk fitoj dot, kur, humbes Shqipëria, po çfarose Shqipëria, po largon nga Dheu, zotri. Cila është rruga, se dhe po të pjesë është, po çfarë është, çfarë mendon ti? Zotrin nderuar, pavarësia e Shqipërisë, sovraniteti për Shqipërisë, neutraliteti i Shqipërisë. Nuk mund të përplaset, Amerikanë dhe Rusinë me Kinën, çfarë duhet mua si ishte? Gjafer, do të shkëpus pak këtë që po thua, po dhe më gjithmonë që të përforcojmë të, përmende Zani Caushi në ti, unë isha në Vlorë para ca ditësh, dhe kërkova ku është shpia e Zani Caushi dhe i gjeta, shkova te familje, ishin dy motrat e Zani dhe pivaj kafe bënda në shpinë e Zani. Më prej për shtypje i gjese, nuk të regoj gjithë historitet, po si ishe mundur motra, njëra prej motrave të Zani Caushi kishte bërë vaksinën e katërt, në Itali, në Gjenova, që ati vaksinë e katërt po thuj se ka bërë askush. Dhe me thonë, sepse jemi neve, kemi atë paranojën, le thonë, të konspiracionit e të komplotit. Po mua më habit kjo punë, si ishe mundur që i kam vajtur asaj në Gjenova,
dhe i kanë bërë vaksinën e katërt se i ka dikush ka depërtuar, e kupton? Se atje spranojnë njerëz ta bëjnë vaksinën e katërt, janë shumë rrallë, nuk e kanë bërë pothuajse asnjëri. Kjo kishte bërë shkëta vaksinën e katërt dhe vuante. Unë natë i thash këtë dhe vuante, në atëherë këto forcat që feminist pionët, këta i kemi përkëmbo. Unë e përmenda natë. Edhe duhet o Xhafer t'ju themi njerëzve, domethënë përmjet kësaj video, që çdo njeri me fjalë të mendoj që jemi në një rrjet spionësh që duan na godasin, kanë krijuar një sistem që duan na godasin në mënyrë të gjithëve me fjalë ose në mënyrë selektive, kur të duan ata, ne jemi në dorën e tyre. Dhe vën pasaj opinionin përmjet televizionit, vën kundër momentin që projektojnë njërin që sot do ta eliminojmë njërin. Ne do t'i bëjmë këtë akuzë, do ta fusim burg, ta kalbim burg. Opinionin do t'i ndërtojnë në televizion, ndërtojnë procesin, ndërtojnë gjëra, pa prova, pa si gjë fare, po vetëm përmjet spionëve. Po e bëjnë aty. Unë sola për të zanit Romano Prodit, e sola që ai erdhi në momente vështirë në Shqipëri, erdhi në momente vështirë dhe përdori historinë, don simbolikën, u tha shqiptarëve, shqiptarëve që këto që pëndodhin, nuk janë thjesht këtu çështje të vogla të brendshme, kështu që ha depozim ca ndërca këthe me armë me dy veçje me kobure. Jo, nuk ishin ashtu. Janë gjëra të mëdha. Ishin gjëra të mëdha. Me sa duket klasa politike shqiptare nuk i mësoi fare këto, se mëse këta edhe kur marrin Ladi kur marrin këta kryeministra çfarë këta partish. Këta kur marrin këshilltarë, Ladi këta nuk marrin shqiptarë. Shqiptarë që i din këto puna. Ka këtu shqiptarë. Ka, nuk janë shumë, mase nuk janë shumë, por ka. Ai nuk merr këshilltar këta. Ai merr të huaj, merr hebrej për shumë. Edhe Edi Rama hebrej, këshilltar desa i dhe PD-ja Luzi Masha kishin hebrej. Dy këshilltar, tani ai rival di konkurrent me njëri tjetrin, si do fitoshni? Si do fitoshni? Kjo është marrëzi. Njëri thot këta e shkon këta thot ai, këta i thot ai, i thot pranëtarët e partisë vet. Këta i thot janë anti-amerikanë thot këta. Të prantarët e partisë vetë që kanë nxjerë kryetarët e kanë nxjerë deputet. Po. E kanë nxjerë deputet. Ky tjetri bëhet më servil se ai. Ky tjetri. Ai tjetri ka qenë persekutuar, ai ka qenë persekutuar njëri nga ata. E mesa Sali Berisha atë, Sali Berisha, dhe kur mori pushtetin në 2005. Edhe e nxjerë në maj fare këtu, nxjerë mu në maj të sistemit. Kë tani duke si është burri mirë, kë tani e thotë Berisha, thotë që po kë është produkt i Berishës. Ai PD-s është një deputet atë. I persekutuara janë nga fshati i Fierit. Unë merrem me të persekutuar me studimet të persekutuarve, ai i persekutuar. I persekutuar ai sa vajzaive, dom sa vajzaive i persekutuar, kush e persekutoi atë ishte Rika Mosha. Po. Ja me persekutuar thotë unë, ai është gjendë. Do me që amur i persekutuar, tani ju të tjere tani që nga të gjoni, do më gjoni muaj, ose jam i persekutuar. Jo ato që fatë e mund. Xhafer, një pytje për turistët rusë. Si pas teje, me gjithë bombardimin që bën televizionet me njerë, agentët rusë, si ishtë perceptimi shqiptave si pas mendimit? Dhe besojnë televizionet për fatë mirë. Ka përshqipje që shumë një pjesë e mirë shqiptave, nuk është se i besojnë të propagandës më. Po. Këtë nuk din këta të perëndimit, këtë nuk din këta. Duke pasur forcë, duke pasur dhe paran, duke pasur dhe propagandën, duke pasur dhe shërbimet të fuqishme, kujtojnë se në Shqipëri, me që kanë vënë çizmën në çdo metër, do të vënë dhe flamurin e tyre në çdo zemër. Pa. Ata mund të vënë çizmën, se kanë vënë dhe të tjere, tu e kanë vënë ja 2000 vjetë çizmën. Po kur flamurin e tyre nuk e kanë vënë do të në çdo zemër shqiptari? Pa. Flamurin e shqiptarët kanë flamurin e tyre, kanë flamurin e... Jo së tjesi flamur, kanë flamurin e lirisë. Ka flamurin e të drejtë, se kë kombi vogël nuk ka gjithuar kot këtu mbi këto shkrepa. Dhe para lati dhe për fatë mirë tani, këtu ka shumë shqiptar që ata nuk e din, që ju rejnë ata. Amerikanët gati po këthejë në njerëzit në më të urryrit në historinë e Shqipërisë. Pa. Për shkak të dhunës brutale që ata po përdorin, duke mbajtur një grup kriminelësh në pushtet,
Këta kriminelë që janë sot në pushtet, mafia që është në tonë pushtet, në qëse nuk investesin Amerikanët, unë garantoj për një javë të arëzojnë nga pushtetin. Arëzojnë, pa tjetër. Një javë. Ndërsa ajo, ambasadë Amerikane u ka dhënë shqiptarëve liri dashës të hanë barë. Dhe shqiptarët në të vërtet po hanë barë. Një pjesë e shqiptarëve lati po ha barë. Unë që kam punuar 50 vjetë, 50 vjetë, nga të cilat 17 vjetë kam qenë përmbaruar gjyqësor. Unë kam pensionin vetëm $200. Më pak se aq, po, $200. Merë dhe mund tani sa e kanë ata që ka punuar në kooperativë. Ata që ka punuar në kooperativë. Ata që ka punuar në zezë. Për shkak se ambasada amerikane mbështet kriminalët e Shqipërisë. Dhe këto përdalla me spionë ruse, me këto butalliqe, nuk e hanë, paktën, janë shumë shqiptarë që nuk e hanë. Nuk e thonë dot, sepse nuk e artikulojnë dot, sepse kanë frikë. Se si e thatë dhe ju, sepse ka shishin shërbimi informativi shteti dhe policia antiterrorit, janë dy organizata kriminale, për të mos futur pasaj ata jakobinët patronazhistë, patronazhistët jakobinë që i kemi këtu rrotu në shpia në rrotu. Që është pjesa e zezë, e shoqërisë shqiptare, se nuk janë vetëm socialistë ata, patronazhistë, janë gjithë ta që po e marrin frymën e Shqipërisë. Për fat mirë e thash, janë shumë shqiptarë që nuk i besojnë për radhën. Kështë. Gali. Po, Xhafer, tani duhet të them diçka, domethënë tani ti ke dëgjuar që u bë një atentat kundër vajzës së filozofit madh rus Aleksandr Duginit, që përveç se një filozof rus është filozofi jon, vërtet është filozofi i gjithë neve, sepse është fryme e tij e cila me fjalë ndihmon që të zgjidhet ky konflikt botëror në favor të popujve. Ati i vran vajzën i bën atentat, me sa duket ishte piketuar për t'u eliminuar ai dhe kjo jemi në një fazë që të veçantë të imperializmit që nuk vret për shembull politikanët, nuk vret gjyqtarët, siç bën mafia në përgjithësi, po vret njerëzit që përhapin idet. Domethënë, po i dhe vrasja spektakolare me eksploziv, një gjë vrasje e mafias. Tani, unë s'dua të kufizojmë të atentati, ajo pasi diskutojmë një tjetër, por Aleksandr Dugini thot, midis tjerash në veprat e tij tek politika 4 apo veprat tjera e Euroazia, dhe 50 ca vepra që ka shkruar, un kam lexuar të librin e politika 4, atë teoria e 4 politika, atë kam lexuar, më thënë, kam lexuar, kam jam përpjekur ta studioj më shumë se sa ta lexoj. Tani, neve, në mënyrë natyrale, ne shqiptarët, si do që tjetë, kemi historin tonë, Xhafer. S'po shkojt e pelazge i lirë, si që tonë këta, me i fjallë, po kemi ato zakonet tona, kulturën tonë, jemi populli vjetër në Europë, në Balkanë, kemi zhvilluar, kemi kontributin tonë, aqësa i kemi. Po këta Amerikanët, tani, që ne i kemi konsideru kaq miqë, ta qa histori e kanë këta? Kanë në histori këta përveç se vajtë të shkua në vranë indianët atje? Do në kue kanë këta kulturën që ne tani do duhem të përqafojmë kulturën amerikane? Këta janë vend që ta janë vendit pa, i pa kulturës. Një. Do më thënë neve, nga pikpamja jo geografike, por naturale, ne bëjmë pjesë të ke Eurazia që e quanë Aleksandr Duginit. Shpunë, dhe më thënë, një oqeanit të Atlantik dhe në jetëm në miqë bandit, ande nga në tjetër e oqeanit, të cilët kanë ato historit e tyre të zezat vrasjeve të indianve, bombat atomike që kanë hedhur në Nagasaki, Hiroshima, luftrat po që s'kanë të mbaruar të Irakut, shkatëruar e Afganistanit e kujtune, tjera, bombardimi i Beogradit, që pavarësisht se shumë thonë që duhet bërë, se duhet shlizhuar Kosovë, arët e kujtune, gjithë këto tani, neve naturalisht, ne jemi një vend mesdhetar, po e quaj unë, që priremi nga vendi mesdhetar, pjesa euroaziatike, bëjmë pjesë në Europë, këto duan tani të në ndajnë me Europën pa tjetët, në bëjnë armiq me Rusët, në bëjnë armiq me Eurazin, me pjesën e Eurazis, kur neve naturalisht jemi këtej, mbetet Kosova dy gjatë ditës, dy herë pa drita, pse?
sepse rusët janë armiqtë tanë dhe ne nuk duhet marrim gazin edhe naftën e karbonin që i mirgurin e qabë edhe dhe më nga, e që të kemi që të ndryshojmë shpia tona, me ka. Që shkë marzim orë ti, Gjafet, që po bëjnë ta, ku për në të shojnë, me ka, sepse nuk besoj që njëzit janë dakord me këta, unë mendoj që po të bëhet një referendum me, dhe me Shqiptarë dhe me Kosovarë, të ju thua të ore, tani, duhet lidhim mazanje ekonomike, të marim atë energjin që mos rrim pa drita, të marim energjin nga Rusia, nga Ukraina, kujdu nga janë dhe vendet Azerbajxhan, nuk besoj se do thonë njëzit jo. Ta tani po bëjnë në mënyrën më të hapur, do të thonë një politik kriminale të hapur kundër njerëzimit, kundër nesh dhe njerëzit. Unë Vladimir do të thosha këtë. Pa kaluar në historicizëm do të thosha që nga viti 395, kur është ndarë perandoria romake në lindje dhe në perëndim, me në kone të Teodosit të madh, Ballkani është zonë kulturalisht e ortodoksisë dhe islamit. Po. Është e ortodoksisë dhe islamit. Llogarin këta mund ta bëjnë secili vet, bëjnë një pjesëtim midis 2022-shit që kemi sot ne dhe 395-s, del vet se sa sheku jam. Domethënë Ballkani, ku hyn dhe Shqipëria, është zonë e kësaj që tham. E kulturalisht e ortodoksisë dhe e islamit. Duke qenë kështu, edhe perandoria islame, perandoria osmane, që kur erdhi në Ballkan, pushtoi, mori, vuri në sundim, në zotrim, të gjithë territorin e perandorisë bizantine, nuk shtymë te. Po, po. Nuk shtymë te. Jo se nuk e përndet do sultan Mehmeti të vinte në natyrë në Italië më tarë, në barë. Bajti një rukëve. Për një pazar me Shkodrën, me Nandera. Tani pa kalu Nandera, vim tani këtu. Këta zotrinë të perëndimit, më pëlqeu ajo një shprehje Berlusconi, nuk e di mirë, a e kam lexuar mirë unë, po thoshte para disa ditë, thoshte Rusia është izoluar nga perëndimi, thoshte, por perëndimi ishte izoluar, perëndimi është izoluar nga bota. Po, po. Rusia është izoluar nga perëndimi, thoshte, dhe perëndimi, por perëndimi është izoluar nga bota dhe bënë llogari. 1 miliard e 450 milionë është janë me perëndimin, dhe 6.5 miliardë është janë kundra perëndimit, janë në Rusin, thoshte. Po, në statistikë. Tani Ballkani që jemi ne. Po, ti si përfaqe shumë më tepër pastaj. Ne jemi popull i vogël. Tani ju thatë për vrasjen që kanë për vajzës Aleksandër Dugin. Aleksandër Dugin, si filozof është e kundërta e atij terroristit amerikan të përplasjes së shpirtërimeve. Po, po. Është një harrova emrin tani, s'do kujtoj. Teoria për përplasjes së shpirtërimeve që shkatërroi botën islame, shkatërroi botën arabe. Po, po. Shkatroj Palestinën, shkatroj botën arabe, të gjithë me Sirije, me gjithandej, me Afganistan, gjithandej. Kjo është teoria e ti, më kujtë të temi. Dhe në ndeshjes qytetërimeve në ndeshjes qytetërimeve. Dhe terrorizmi islamik, pasen buhet armik, është terrorizmi islamik. Indante kjo. Kjo indante, qytetërimi përndimor, pasaj qytetërimi islamik, qytetërimi ortodox, qytetërimi budist, e tjerë tjerë. Aleksandr Dugin është e kundër të këti. Aleksandr Dugin është ai filozofi që i mëshon në aleancës e qytetërimeve. Zhvillimit të çdo qytetërimi dhe integrimit të qytetërimeve, po domethënë se cilë zhvillimit të zhvillimit, integrimit dhe bashkëpunimit të qytetërimeve. Zhvillimit në mënyrë organike. Sidomos në zonën Euroazi, që janë edhe qytetërimi katolik, edhe qytetërimi ortodoks, edhe qytetërimi islam. Edhe budizmi, pastaj edhe Kina, ne më pak më tej, donë të gjithë këto. Nuk ishte në mendor se ofert ta duan neve të na ndajnë me njerëz që kanë që ne kemi shumë gjashmëri për traditat, për kulturat, për historinë, da ndajnë me ata dhe kërkojnë të na bashkojnë me banditët, me mafia. Po kjo është të rëndë. Këtë duan, këtë do bëjnë ata. Ata po bëjnë këtë gjë. Atë kulturën e mafias ose më shumë se sa kultura praktikën që ndjek mafia që eliminon njerëzit e vendos terrorizmin, atë na e shesin për vlera këta. Po për qafoj vlera thotë, kë vlerën e grabitjes. Vlerën e mafias se këto ai nuk ka vlerën e qytetërimit perëndimor, siç është qytetërimi perëndimor, qytetërimi shekular perëndimor, dhe jo qytetërimi kryzatave, këta don kryzatat. Këta ndonin inkuizicionin,
ajo vepra që bën ata kundër atyre vajzave në Kosovë, që vajzave shami, është nuk hiç më pak se është inkuizicion. Është inkuizicion, do po të isha avokat i tyre, atyre në Kosovë, ata do ta ngrejnë në këtë pikë të akuzën. Akuzën ndaj atyre banditëve të Kosovës. Ata mendojnë ata disa intelektualë të Kosovës po dhe të Shqipërisë. Mendojnë se Perëndimi do ta çfaros Islamin në Ballkan dhe Ortodoksin. Është një marrëzi e tyre e këtyre idiotëve, për më këtë fjalë idiot, janë me vërtet janë idiot. Dhe mos lodhen kot ata që të na përgjojnë ne nëpër ato që theti Facebook-i, ato se ja themi kështu, ne ja themi hapur fare. Ja themi hapur po. Hapur fare. S'kanë nevojë na. E kanë të humbur davan. E kanë të humbur amerikanët luftën. Sa të na lejojnë edhe i themi hapur gjatë. E kanë të humbur luftën, e kanë të humbur këto se janë marrëzira ato. Dovera i ai presidenti Kukull që sot. Vazhduesi Obama, si dhe shëqoj nja dy herë Obama. Ti shkuaj do, Gjafer, ajsa që është, që konsiderat e pamundur utopia, sistemet utopike, me ka që fundit dështojnë, por dhe sistemet distopike, që thonë ti që është kundët e utopisë, që këta i japin që kjo është pa tjetër si pas pyrë. Dhe desha tosha një tjetër, që kam nga studimet e mija historike. Për 2000 vjet e fundit. Ladi ka një gjë. Këta nuk e do me thënë unë e them me përgjegjësinë time. Që shumica e shqiptarëve ortodoks kanë simpati për Greqinë dhe për Rusinë. Patjetër. Shumica e shqiptarëve musliman kanë simpati për Turqinë. Dhe shumica e shqiptarëve katolik kanë simpati për Vatikanin dhe për Italinë. Këta realitete historike, që vinë nga historia dhe nuk ishtë të mëndot masoneria me protestantizmi. Protestantizmi evangelist anglo-amerikan nuk ka shumë hapsirë në Balkan. Se mund t'i futë shtetet e Balkanit në NATO. Imponuat me forcën e armëve. Ti mund t'i futësh në NATO këto shtetet, që nga këto shtetet e rinjës, duke futë dhe Shqipërinë. Po ti nuk e... Pastaj, Qafer, më shumë se se janë futur shtetet në NATO, ja? Në NATO, është futur NATO, janë vërtet, tek shtetet. Janë futur NATO. U futur shtetet në NATO, është futur NATO, janë vërtet. Shtetet në NATO, ka pushtuar NATO. Dhe janë të të kundrët ato orwelliane, lufta është paqe, ignoranca është forcë. Ke Greqinë dhe Turqinë. Greqinë e këto që të padrosh të kundrët, dhe thonë u futëm ne, nuk u futëm tjela. Marim dy rastet e dy shteteve që janë vjetra në NATO, Greqia me Turqinë. Turqia është shtetë musliman, si që është Turqia, dhe popullë, s'ke që bën popullë, dhe ka fjallë një shtetë, si popullë, popullë musliman i Turqinë. Dhe popullë ortodoksi Greqisë, nuk e ndryshëndot karakterin e popullë. Ti vërë baza të rditra dhe këtale dhe baza në Kuqova, që anë to, Kuqova, Durrës, jap Durrësin kërë, po jap Durrësin NATO, së të Portin e Durrësit janë NATO-s këtu. Si se kë ka pronë babait atë. Se këta kanë pronë babait. Këta Shqipërinë që janë Shqipëri. Kur të vi puna fundi jetës 2 metra vend do marr. Kundasi mund t'i lënë bive të tyre, mund t'i lënë ndonjë pasojë të rëndë që mund të marrë ndonjëri atë lulën e ballit. Ta smendojnë kështu ka. Shikoj si është populli grek. Në NATO, uçku ka në NATO. Shikoj popullin turk, në NATO është. Pa ata nuk të bëjnë asë kaqë lëshimë. Për para vlera e tyre, vlerat ortodokse që kanë popullë grekë dhe vlerat muslimane e islame që ka popullë turë. Së të bëjnë asë lëshimë. Asë në filma nuk të bëjnë lëshimë, asë në filma, asë në telenovela, asë gjë. Jep, konturin kombëtarë, dësa inteligenza shqiptarë, intelektuale shqiptarë, falsifikojnë historinë e tyre. Dhe gënjejnë shqiptarë dhe gjorë. Këta badaqin që paguen me lekët tona dhe adi. Dhe gjë, koha i ku shumë shpejt, po afrohet një orë gati. Kur ke mundësi që të vazhdojmë të njëjtën temë, të diskutojmë dhe qa perspektiva që janë, qa do ndodhi dhe a kemi mundësi në dani që NATO-s t'i themi jo? Si që për përpikje t'i thonë në Itali, ato janë më të kolonizuara vendet e Europës, po pak të ne që jemi futur, ose më mi që na është futur NATO-ja në kohët e fundit, duhet të bëjmë dy llogari në interesin tonë, më thjesht mund të për NATO-n
Dhe të shkatërrojmë i tikim të lëmë vendin, tani. Të hynë ato e aty, në hynë armë dhe natës, ne duhet marim rrugë dhe e botës. Këtu të akord la dhe bëjmë, po... Kur ke mundësi... Po, e keme, po, e bëjmë, po, rëndë e shakosh akte la dhe. Ne jemi në të gjendje, ne jemi në të gjendje të mirë, sepse, ne detyrojmë nga njerë të zgjedhim të keqen më të vogël, pse? Sepse, ata që pretendojnë të na qojnë të ke mira, janë bashkuar me të keqen më të madhe. Po, po. Ne zgjedhim të keqen më të vogël, nga halli, sepse ata që thonë që do të nxjerrim tek e mira, ata janë bashkuar me të keqen më të madhe. Këta duhet të ndajnë këtë dilemë, këta politikanë të opozitës. Duhet të ndajnë këta. Nuk kam për të ndryshuar kur ata. Po kur më ndryshosh ata, kur më... Duhet që njerëzit të përpiqen pjesa që kupton të agregohet, të krijohet bashkuar dhe të vijë në mënyrë natyrale, që të krijohet një grup tjetër, një grup që që ti delegjitimoj gjithë këta me fjalë, që ti këndoj liris, që ti këndoj liris, ta përfaqësojnë neve, nuk janë tanë këta. Që ti këndoj liris. Po, do të thonë për shkak janë gjithë këto personazhe që nuk janë pak Xhafer, që duken janë një nga një, po themi, po do të thonë këta duhet të kondensohen, sepse mua më ka për përshtypje kote e fundit, isha unë Olsi, po dëgjova dhe Altin Goxhen, për temën që diskutuam ne, është shumë diskutimi, shumë në sintoni me neve, për shumë më kënaqi që ata njerëz që ishin kundër pandemis, falso, ishin kundër vaksinimit detyruar, atjetër, ky grup njerëzish, edhe tani tjetë koherent, tjetë kundër atyre që krijonin pandemin falso, atyre që krijonin që bëjmë vaksinin me detyrim, atyre që vrasin Ukrajinësit. Për në rrezikon adeun, që për në rrezikon adeun. Të mos se trahtojsh atë, si të thuash, sintonin, atë koherencën, pse me iluzionin se Sali Berisha do ndryshoj Sali Berisha dhe Ilir Meta. Do presim në tani të ndryshoj Sali Berisha dhe Ilir Meta. Sali Berisha dhe Ilir Meta, po tishin se do këshin ndryshuar, Xhaferi, kam patur ato gjithë mundësit 30 vjetë kishin ata, por nuk ndryshojnë, dhe më thënë, me ato vetë do humbin kohë shqiptarët. Njeri mund mos ndryshojnë, ladhe, njeri mund mos ndryshojnë, por njeri u shikon, njeri u shikon dhe veshët. Besuar se ndryshojnë, por ata shkojnë prapa të ndryshojnë. Njeri u veshët i ka, syt i ka, për që i ka? Jo vetëm që shkojnë më keqo, ti, Xhafer, po të shofësh, neve kujtojmë se ata ndryshojnë, kur ti shofën dhe bish liqenit, kur thonë, bish liqenit këthejt dhe këthejt më keqë se sa ishte. Në shë qëtishme, po që të dy, se në fund janë ata që i kontrollojnë Partinë Demokratike dhe Partinë Lëvizja Socialiste Bëjtekit. Xhafer, si do që tjetë, bisedojmë me mesaje dhe vazhdojmë për sëri me i fjallë, ke kote të vazhdojmë temën, sepse kjo temë, kur diskutojmë të ikin koha shumë shpejt. Dhe, sepse kjo ka nevoj për të theluar, se mendoj që është me interes për njëzit. Mirë, Xhafer, turoj natën e mirë dhe gjithë njerëzve që na dëgjuan, dëgjohemi në video të ardhshme. Miru pafshim.